Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Memlik Krasniqi, ka kritikuar kryeministrin Albin Kurti për mungesë transparence në raport me dialogun me Serbinë, duke ju drejtuar kreut të ekzekutivit. Krasniqi tha se në dialog ai nuk ka nevojë të fshihet, as të luajë rolin e shpëtimtarit e as të tradhtarit. Por PDK-n sipas tij mjafton që Kurti të ushtrojë përgjegjësinë ligjore e kushtetuese të cilën e ka si kryeministri i vendit. Të jesh konsistent në qëndrim e shparim fisnik në politikë, të jesh pragmatik në politikë do të thotë të veprosh duke i ruajtur parimet. E vetmja gjë që nuk është fisnike është mungesa e guximit për të ushtruar përgjegjësinë që të takon. Kjo është rruga që po e ndjek kryeministrin Albin Kurti, tha Krasniqi. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës është shprehur gjithashtu se Kurti duhet të dialogojë me Serbinë dhe të arrijë marrëveshje që respekton identitetin dhe suverenitetin shtetëror kushtetues të Kosovës. Duhet të jesh i vetëdijshëm se dialogu nuk është çështje private mes teje dhe Vucic, por çështje shtetërore. Të ftosh të bësh serioze ta ushtrosh përgjegjësinë në mënyrë transparente, deklaroi Krasniqi.